Për 4 ditë me radhë një pjesë e sheshëve të Prishtinës u është dedikuar fëmijëve. Aty është organizuar panajiri i librave për fëmijë. Pjesë e këtij panajiri ka qenë edhe shtëpia butuese Dugagjini, e cila pos prezantimit të librave edhe i shpërbleu fëmijët. Atyre që morën pjesë në garën për shkrimin më kreativ dhe ilustrimin më të bukur, ju ndanë çmime. Tri vendet e para fituan set të librave, puzzle dhe duke cards. Kanë mundur të aplikojnë me ilustrime dhe gjithashtu me shkrime, dhe shkrime më i mirë kreativ dhe gjithashtu ilustrime më i bukur janë shpërblyer. Ideja prej tema e këtyre shkrimeve dhe ilustrimeve ka qenë që të bazohen në lektyrat që ne i kemi të caktuara për prej klasës e parë deri në klasën e 4, e që do të vazhdojmë pra edhe me klasën e 5, e cila do të publikohen në ditët në vazhdim. Edukagjini ishte adresa edhe për një dashamir të vogël të librave. Ditën e fundit të panajirit ai u furnizua me 2 sosh. Libra që pëlqejnë shumë janë që kanë më shumë poçe, më shumë kuptim, edhe më shumë çështë legjend. Në panajirin e librit për fëmijë në Prishtinë, shtëpia butuese Dugagjini është prezantuar me ofertë deri në 50% zbritje në botimet për fëmijë. Aty janë paraqitur lektyra për klasën e parë, të dytë, të tretë dhe për klasën e katërt, të cilat janë shoqëruar me aparaturë didaktike dhe me ilustrime origjinale, si dhe fjalorth me shpjegime e sharime të nevojshme.